E gjithë dhe faleminderit që... Paketën e mbështetjes kundër krizës së çmimeve, kryeministri Edi Rama u prezantoi këtë të premte operatorëve të transportit, të cilëve u kërkoi që të mos rrisin çmimin e biletës. 5 milion dollar për të suportuar diferencën dhe për t'ju kërkuar juve që të mos prekni në këtë fazë kaq delikate çmimin e biletës. Duke ju rikthyer edhe një herë vendimit të pakthyeshëm për të mos ulur taksat e naftës, Rama kërkoi nga bizneset të rrisin cilësinë e shërbimit. Realisht të ofrojmë një alternativë serioze edhe për njerëz që janë mësuar të përdorin veturën, por që mund të duan të shiftin dhe të përdorin transportin publik. Kreu i qeverisë theksoi se është koha për të rezistuar dhe jo për të fituar. Deri ke humbja jo, që jemi në vështirësi që mezi, okay. Kush do ta ketë aftësi të durojë më shumë. Rama e krahasoi situatën energjetike dhe furnizimin me naftë me krizën e vitit 1974. Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë ka paralajmëruar mundësinë e shokut më të madh të furnizimit me naftë në dekada. Gjaja si referohen për dekada është kriza e 1974-s. Por kur bota ka kaluar një moment shumë dramatik me mungesën e kapaciteteve të furnizimit me naftë. Për të përballuar këtë krizë, Rama tha se duhet të jemi të bashkuar. Dhe jo të ndajemi këtu shumic pakic për hir të ca delirantëve, sharlatanëve dhe njerëzve të paditur dhe të pashpirt. Për të kursyer energji elektrike, administrata do të ketë 3 ditë pushim dhe po shikohet mundësia e punës nga shtëpia dhe po diskutohet që dita e hënë të jetë pa makina. Të bëjmë një tjetër mbledhje që ta bëjmë ditën e hënë pa makina. Për të kursyer, jo për ekologji. Transporti publik në të gjithë vendin konsumon rreth 2 milion litra karburant në muaj dhe në total ka 10.000 të punësuar.